Përshëndetje, unë jam Teuta Krasniqe, jam në rubrikën Këzë gjithë këtë javë në emisionin Mirash. Të shohim se këzë gjithë. Tuna. Edhe si këngëtare është shumë e mirë, dhe... Zdi, më pëlqen më shumë si karakter. Unikatel, pëse e ti në kryqë. Agoni. Se vëm kolegë. Adelina. Gresa. Lori Kalson. Lezja. Nuk është zdi me vona i dalë me së të mbe hajtë sam. Po, dhe se shumë, jo, nuk moj me thonë që spinjon se sa... Sa lojmet e në Instagramat të të dojli, sa foret e kësi sana nuk është që si njojmë, veç që si ngaj. Pse më rejë kësi pytje? Dyjat. Apon? Ëll Limane. Po, dhe asë një anë në singoj. Jo, së mujë me thonë që si kom ngu, se i kem një kom për të mbe. Shkur të fejza edhe? Asë një anë në mbëllaj. Dërë të ngosh. Gjensila. Dët. Asë një anën si kom këshyrë me qatë syve që. S'po di valoj. Dët. Majtë edhe këtu dët. Qa me të unë. Këto ishen përgjedhjet e mija, shpresoj që të mos i kishë muar dikush personale. Se krejtë më pozitën të amish do ashtë me po një zgjedhje. Falim derit, mirë pashim.